Nuk ka dyshim të ruar që pak nise, feja jonë islam e ka ndaluar nga dukurit negative të jetës sonë në përcilsi, dhe qëllimi kryesor i ardhjes së Kur'anit si libër i fundit ka qenë që njerëzit të largohen nga të këqijat dhe devijimet edhe trupore dhe shëndetësore, edhe logjike, edhe fizike, edhe shoqërore në këtë botë. Andaj, për shkak kësaj, hyt beje të caktuar në që ne të flasim për dukurit negative të shoqërisë, janë disa ndryshime që ne të cilat për në shqetësojmë neve si shoqëri, po në shqetësojmë komunitetin në tonë fetar, dhe në shqetësojmë komunitetin tonë të besimtarve dhe të besimtarve dhe të njerëzve tanë që i kemi njerëz më të afër të zemrës. Edhepse po i shohim që i institucionet e caktuara po mund dojmë me që të ndaluim me taksë forcat dhe po organizojmë me taksë forcat të formuara për të apetisuar rinin tonë, për t'i larguar nga të katëshia e këtyre të burime kashtë të rëzikshme, ato nuk mund t'ja dalim nëse ne shoqëria jonë nuk jemi me aktin. Gjitha këto vepra të ndyra ose të pika që i përkojmë në shoqërie përfundojnë i tyre pa marë parasysh se çfarë mënyre jetojnë në këtë dynja është devijimi edhe është devijimi besimit dhe është devijimi i arsyeve dhe i logjikës së jetës tonë në këtë dynja dhe në të cilin e quajmë shëndet të shoqërisë. Në statistikat e fundit kjo është rritje sipër. Rinia tek moshën 35 vjeçare është rrit kumri i narkotikëve. I atyre që konsumojnë rënd ose ndajnë që fëmia jonë i afërt jonë shëndet të shoqërisë edhe fizikisht edhe psikologjikisht në aspektin shëndetësor edhe psikologjik edhe në aspektin shëndetësor vetëm ata të cilët janë sprovuar me këto lloj situatash mund ta dinë se sa e rrezikshme sa ngarkesë dhe sa shkatërim është për familjen nëse mund ta ketë ai një narkoman familjen e vet. Largimi nga rendi familjar ose nga rendi dhe ata njerëz të cilët nuk kanë rend familjar dhe prindrit nuk janë të kujdesshëm për t'i shikuar fëmijët e vet për rrezikun e lëndëve narkotike, për rrezikun e alkooli, për rrezikun e gjitha atyre pijeve të cilat Allahu xhënë xhelaluhu i ka dhënë. Pra, ka mundësi që të devijojnë në një shoqëri të tillë. Andaj të mendojmë që të përqendrohemi më shumë në kujdesin e tonë ndaj fëmijëve tonë, ndaj edukatës në shoqëri, ndaj atyre çështjeve që janë të ne jo shpjegojmë pas soja e këtyre nëndëve narkotike dhe aqë që ne jo shpjegojmë pas soja e këtyre nëndëve narkotike alkoolit, biçozit dhe lojrave të ndaluara që Allahu xhënë xhelaluhu ja ndaloi besimtarëve muslimanë. Kam bile të gjinisë shtatorë që konsumojnë alkool. Andaj te ka njerëz të cilët kanë një lloj kulture të tillë, duhet ta largojmë atë duke i shpjeguar pasojat, sepse nëse kjo është vetëm dobësim i motivit tonë për të ekzistuar si besimtar musliman, dobësimi i familjes tonë dhe ne kishim se jona ndaj këtyre të kurime negative, por e lusim Allahu xhënë xhelaluhu që këto pasoja në mos t'i punë ne, të mundohemi që edhe ajo pasuria jonë edhe luksi jonë material që është të pitur ndoshta tek dikush, mos t'jetë në rrugën e haramit dhe ndaluarës, jo të në narkotizmit dhe të alkoholit dhe biçozit, për në ato sloaza dhe regullat të cilat ne ka dhënë Allahu xhënë xhelaluhu që jeta jonë t'jetë më shëndetshme, që jeta jonë t'jetë më rehatshme, që shoqëria jonë t'jetë më shëndosh, që shteti jonë t'jetë më i fortë. Që sa përket nismës të bashkisë islame, të ndonë të jenë do të të gjiratat e para. Gjirata ka pasë në matë herë, se loj gjirata, dhe më onë gjirata. Mirë po, tonë gjirata mirë se arne, sepse tash me të vërtet, kone fundit ka fillu shumë rini edhe të vinë e gjami. Po, jemë më rëndësi që nësë gjemathlit i përcjelën në rrejtën obdo dhe mjedisin ku jetojnë, sepse kone gjirata nuk jënë të mankën edhe falenderojmë obdo, për zemërsisht kryesinë e bashkisë islame, që me të vërtet ka marrën këtë iniciativë edhe spjegua sa ma shumë, sepse nuk është një ligjirat, po që është nevoja edhe jo të ditën e gjumas, po edhe në mes gjumas, ditëve tjera që të zhvillohen si ligjirat atjela edhe tja përkshila sa ma shumë, sepse me të vërtet të na përshofë në dhe vetë se rinje ka marrë për masat maja, me droga, me gjana, me dukurin negative, apo në asë një sen pozitivitet jo. Dhe të të një rinje
sfrenu. Se ne kemi rini të mirë, qënosh edhe duhet të arru. Për ata, shilli bashkisë islame. Kryesia bashkisë islame është e thirë në pikë njëse që islami thret që të arru në shëshnin sa ma mirë. Avton. Edhe për ata, jep në të në gjirata edhe të mënë për të gjirata me vetë. Ja kërësëm shumë. Besoj se ka ndikim që qo se që tu është kërku edhe maherë që të putën cilësime në shkolla që shkolla të mes me filore sepse dhe në përburgje vesh kanë fillu apë në që ti qojnë apë në njësa hoxalarë që të kjenë kryesis pe i kryesis bashkës islami që të shkojnë aki të fale gjumane të ligjerojnë nësa po duhet unë ma mërë menje se duhet në ndikon pa tjetër se ka një rrath shumë i madhish i fmive si do mos shkollave tu shkolla mesme, mështë e mosha ta ma në adolescenta të duhet, ata pikrisht janë pjestarë që vinë gjami falen, qovë gjumon falen drejgën apo i këndin apo cilën do qovë. Edhe ata me sigurin për cilën të gjeneratat e tyre, dhe besoj që shumë. Ma shumë të me cilu, me ka, e ka një obligim fetarë dhe obligim fetarë, komptarë, këta janë njerë që gjithmonë kanë kontribuë dhe kanë kohën për këtë qartë, veç ka njës me marë për masat ma, duhet me pot gjithë shka dhe pushteti me ndalë këtë sene, se jenë dëmpër për popull, ma dërshme se alkoholi, narkotizm, ku ka dhëtë të shkojnë këtë? Rinia veç të menau destabilizu që jenë të shkushën. Këtu, unë e si ma shumë gjithë, për edhe këta i lomë fajtër, bashkë i lomë veç i pushteti së ka për përgjën për sen për gjën, asë për qartë e petarë, asë për punë, asë për këtë njëzim, se të bo men, heq. Veq, Allah i shala në pëtën, Allah i shala në animën e këtë një jepë vërth, pak jenë dëvënu me dhe këta pashtë i shlamë i dësene, pak dhe me këqin. Nuk shkojnë veq, Muhammed Ali Selam, fej Allah i ti ka arkan lufta, s'ka, a përshë e ku e ka dhe me shkojnë, si në qartë e petarë, si në qartë e kaptare, si në qartë e shkëtin një për shkolla, hej, ven që pas, e dukime me pas, flet për qartë e këtë tira. Një njeri sot që si sot që, hej, sot me konë shprejen pytje, a egzistën zëtë, a egzistën, Allah haruna jara vilale mi. Një rinia hëgjallavre tri që janë nartë, shkollu me sene shumë, po kanë lërë të rinia po bedisën, në rinia ti nuk ka bashkë këtë qërtu katastroqë, po do të ma shumë me përnu edhe këta, edhe këta fajar të uhezia, të inteligenza, arsimi, hej, arsimi njëtë vetë së konë manë katastroqë, si që tashe. Në arsimi e në ajina katastrofëve, ka njerës të veku, do që përshkojnë shqiptarë djarë, ku do që përshkojnë po bëhën të fort, po bëhën njerës ta, po bëhën njerës të shkollum njerës, e këtu, bile bash një natëm ka e më premisuni një djali i ri, shbonë në atë gardën e Amerikanëve, në 40.000 vetë që i në garda speciale, në ka në ashtë kërë këmë pa djali. E dhe kështu që rinin e kemi fenomenal, në pas kush punën me ta. E këta, Unë shumë me këta të pushtetit bile që ku dëpë, edhe me këta vëllajt më kuvi shumë herë, me në internovën shumë herë desenim. E përti, pako që ty i bënë bënë,